Ja, tash ti ke zgjotur me ta. Tash e them e nervoz. Po nuk ke prit mundje e mirë. Po jo vallai, jo, unë do të kujtoj sesionin, unë kesh të marr. Thjesht mu edhe publikut na vërtetove që jemi shumë. Lavanderi, u po kujdesa për banorët, i mora shkallët, i mora brushat. Çfarë momenti ku mposa aty mu shqetësu, mu mush me nervoz me artë ti. Mos banaj gore. Mos banaj gore. Po s'jam te luaj, s'jam aktuar kaq shumë. Pse nise? Pse nise me bërtit? Ai lep, s'ja ku nis pas pori me bërtit? Është natyra jeme. Po është natyra jeme bebes. Po jo, besë s'ke bërtit korr ve lëmbë. O bes. Ce stash, pse sa mirë po vë? Po jo, be ç'shto fola më herë ç'shto janë të fol tash ti. Kur ndërhyjn ti, kur fol ti, edhe unë e ngriti zonën hale më shumë. Unë nuk, a diçash në ndërhyj ashtu shumë. Është në ndërhyj me zonat nolde normal që çon zonën. Po na po flasim çif. A mo ç'ke është natyra jeme? Unë ashtu s'm pëlqen ç'i fol shumë çit. Më thon shumë jetu tut, jetu tut, po fol shumë çit. A jo, po ik debateve. Do me rrit zonën, rrit zonën. Rritet zonën, apo edhe me rrit zonën, unë sta kuzoj ç'i rrit zonën, nuk ta fam ti është nervoz. Po e nervoza. A po she? Po është mimika o vlo, unë e budollës jam, bile për mimika më se vejnë dyshim. I studiaj këto mimika, që 20 vjetë jo, po që 15 vjetë. Ani vëdoj, studiaj, najna me një lojt tjetë, ta është i... Edhe më shërben shumë, mësë më të rajtë. Super, super, dhe i ta është ka shërbu mirë, dhe më honi, ke lezu shumë mimika. Po, me ty dhe monja që lova vazhdoj me tjertë, kur t'i vjerën. Që lu heq, që t'u jetë total gabin. Po, dhe jo, unë nuk presë, më mjave dhe mjë njuhje. As më më pranuar. Ja, mirë njohje t'jap si njëri, për shembull, apo sa për... Analizë e gabuar. Lajtorin bes, si analist, e kur gjën tjetër... Se qa, po të me dhe më bëtë dredhanë si ti... Jo, jam dredhanë, si jam, veç ajë si jam. Po të është që po mjetë lejtore këtu, i lutë ma spjegoni mua. Jo, jo, një lejtore... Këtu pa intriga, pa thashe theme, pa provokime, s'po gjithë lejtore. Që si ik debateve si ti që ik. Që kjo është për një lejtore. Nuk ka pos kërkush debat me mu, mas pari mu nuk më ka provoku kërkush. Po s'ka provoku kërkush se të gjithë... Përveç teje. Jo be. Përveç teje se më ka provoku edhe si ku mik, që atë jem konë. Ti e konë ajë që je palu. Që ta këmë respektu për ndryshë, nuk ta këmë marrë dëpsi. E di. Po, nëse flasim për tike asë... Qa është me kërku folje, kërku e të folje. Po. Edhe ta këmë voqet sen. Edhe e këmë vlerësu apemon, aspemon, dy dit, edhe nuk e ke asë njerë së më ke ofendu mo. Si analist... Se është natyra jam e me ofendu. Si analist, dhe me thonë, aja këmë... Atë këmë akuzu mo për një sent njëj. Asë me mu, asë nuk e bukë provokime. Se s'ka ndodhë kur. Po që ta dije, që nuk ta bëj me qëllim. Po e di, unë e di që të sen. Edhe dhe më thonë, për që aty bazë unë, anë e mlerësime, se njëre kër e vlerësën të mire, e vlerësën edhe të keqen. Edhe më në të mi vlerësu sa këtë dyja. Po, bes, nëse gjofëse ti, unë e të japë të drejten, mu mu shfaqë mu me paraftyjët, për shamë, mu ma thonë që të sen që ka ndryshulloja dhe qysh, si jelë mbordi, cili jelë mbordi, para 4 jove, a i 4 jove të ashtë i tarshme, do ma thonë. Pas ka dhimë. Po jo, bes, jo, ari shonë shte senza. Që ki ik, pa ta thonon e menimin tem, për ty e shakum vërtitu unët e ti, do ma thonë. E tashtë ti më doa mundësia me ta thonë, do ma thonë. Po e lype mundësine, ma dhe mundësin, ti mu. Ta dhash mundësien, po dhe normal, se edhe ti ma dhove mundësien me të shpesë, ma herët s'ma dhove mundësien, se ike me santin. Po ike me santin. Qitoj njësa në goti mu abetin, këtë adisovat pëllëm. Ike me santin me krejt, ike dole jashtë. Fash me që i e katerjove sene, adisovat këna full. Ej. Jo, këtë përdor mirë, po me ike besartin, nuk ike debateve, dhe që të rrinë në denë, sa. Valoj, gjithmonik ike besartin. Jo me mua, jo veç me mua debate. Po as mua, më ka provoku dikush. Me si cilin kur ki mujt mu kysh në debate, gjithë mune ki u tyrit. Po mu kysh edhe... Për mua është e pandershme me përfitu për rostit e tjere. Nuk është përfitim. Edhe vazhdoj të qëndrej. Ate ku ki mujt me full, se i koni përfshim, nuk i ki full, gjithë mune, e ki shlu gjithë mune një fjallë edhe ki ik. Ku i këmë, ku i më konë? Dy fjallë kanë orë prej tje, mas shumëti, edhe ju ki largu debatit. E qështë është, volum në debat s'ki pas kur. Volum këmë sa dush. Nuk është e vërtet e lëmbardhë e shpo... E do në ti bale e bonë, oke? Ti ki pat volloma. Të kumë respektu? Ti ki pat volloma. Ej, të kumë respektu? Të kumë respektu? Intriga. 25 milion herë om kjo fëndu? Intriga. 25 milion... Kaq është me tyje? Intriga. U krymo me tyje. Ti prek... Ej, bëllë të ngëru. U krymo, fajmë dirë. Qaja është volloma? Qaja është volloma? Oke, që shtonë shumë? Që pëllë për respekt në bërqet debatin e ty, se për kunder tjerve, për një edhe mës me debatin. Di pëses me debatin e tjerët? Hord, baje. Nuk po kanë nivelin që të kuptojnë. Po, po, respekt dhe që më kemë kuptojnë. Përshirë asti se paske kuptu si njëri, sepse une nuk talonë këtë sen, do më thonë, jo që më ka prik, a më që thu, lëmbardhë, qaj njëjtë jam, qaj lëmbardhë, qaj njëri më më koni njëri jetë. Qaj njëri jam, qaj lëmbardhë jam. Krejtje, njëjtë, është shumë e vërtetë.
në bishta. Po skenajti njëjti. Gjithë njëjti jam. Se s'ka pëlqy ty, jam konë ma e qetë, ka pëlqy ty e nashta. Jo, a besën që ma shumë së nge pëlqyn, vindem kërë këfëmë. Po tashti s'po të pëlqen që e qeli gojnë që ta thamë drejtë në ftyrë. A tashti s'po më pëlqen. Jo, po a thove që të këmë pëlqy ma herët? Do më thonë tashti s'po pëlqen, e kondë ta, plus minus. Mirësjellje në ke pas, po ke folë nërgumë. Këmë pëlqy ma herët, tashti s'po pëlqen. Normal, normal, sepse... Me të ngacmu. Bile, bile, ose ma ke marrë shumë në mirësile, ose ma ke marrë me mirësile, se bile, bile, akuzat marrëm, ti këmë thonë unë, se tjerë që ja fëtëshin këtë. Dhe kur, unë, kur se marrë diçka për keqë? Dhe më thonë, akuzat ma të nërëna që mi ki jopë, si jam konë nervaz, e tashtë, kur du me shprej me dhimin, po të jam nervaz, a vëtëm, vetëm që është mënyra natyra e jeme. Mënyrë nervozë, vëlloj, se më s'po të thëmë je. Që, unë e po thëmë që se nervozë. Që, bile dhe me donëm ka petë ngritë e zonë, se më ndërjyti. Ja, ja, qështje e donës, qështë e natyra e jeme? Kur kam bëllë për një njerët si kjo, për shambu, që më ka ofendu 25 milion hera, një fjallë mja thonë kësajna, mja fëtën që kemë më gjujtë muë, për që tonë, i thamë një tënë. Këtë është në rrëjnë. Ajo është tunë një jemë, ajo së më ndronë. Dëse, për që s'ke qeni, njëri s'ke qeni. Njëri s'ke qeni. Njëri s'ke qeni. Edhe për që ta bëj pytjen halo, dëshet që në jetë. Më nëshme vazhdu me dëshu, a më kur s'ke me gjithë, se qaj njëri jam, qaj njëri, qaj lëmbarë, që shë jam tonë para 4 jove, që shë jam tashti, qaj e Po në ti, me qitat që për këm qef, më të lonë lojtarë. Një farë njërë jam të të mbrojnë. Ska mbërë nevoj për mundë, qysh më mbrojnë ti më lojtarë? Po të mbrojnë karakterin e vërtet, mësë më të shfaqë që je jashtë ofendus. As jashtë, as arogant, as ofendus, as kur gjëheqë. Sikur edhe këto, as ofendus, as arogant. Kë ofendus shumë herë. Sështë e vërtet. Edhe nërhun. Sështë e vërtet. Që i ke këthy gjysëm hajgarë gjysëm për një me. Nuk është e vërtit, vitëm si ka përqy. Si ka përqy ju dhe fjallët e mija, atë se në ofendime. Jo, ofendimi është ofendim, a i s'ko të bëjmë me të përqy fjallëa. Së është e vërtit kësani. Ju është shumë e vërtit. Po, hështë është e vërtit që e të thonë. Sepse nuk është e vërtit që tu jam arrogant ma herët e më konë, si jam konë, tashtë jam arrogant. Ato ekipë, unë s'pedi, ti e konë arrogant për fillimit do shta. Po e ke lujt gjinohen që ashtë të që më dohë. Së është në arrogant. Që është mëj më konë arrogant. O s'ka të bëjmë e nadyrë lasko jenë gjestet e tua. Gjestet jenë të arrogantit. Nuk ka të natyra. Ato janë analizat e tua që është menën te. Mërë shihën. Shihën. Momentin që është jau këthem përgjigjen njerëzve. Që është i drejtën një ishtë atë kështë. Që është drejtot në gjeshtë e donës kështë. Me 5 duri të mbëritu. Ajo, natyre jam e që shkulli. Po, jo, jo. I kam dur të erona, edhe i qështë. Je, me gishta. Shtë.